në mes gjitha ty në njerëzve që i kam pajtu, kam rastet ndryshme emocionale, Zoti ka dashtë që më kam dëru me këtë mision, e lusë Allahu Dhul Gjelal me na letësu dhe të jemi frymën e fundit me kry këtë amanet Allahot mënyren dhe formën më të mirë të mundshme. Inshallah na pastron Allahu një jetin, inshallah Zoti na mundson me punu vesh për hatër ti. Misioni jonë është shumë i paqë, është mision i cili mundohu me urrejtjen me këthynë në dashuri, armitsin në mitësi, largësin në afërsi. Kam një rast 13 vite një familje izolume dhe dënë Allah Gjellë Gjellë hu pas disa negociatave, Allahu Gjellë Gjellë hu me zbritë rahmet në shpirtin aty në burrave cilët e shtrinë dorën e pajtimit për hirtë Allahu Gjellë Gjellë hu. Duhet ju ka dhe diçka juve për emocionet që i përjetojnë familja e dorasit. Kur shkojmë një u trasu, me ja u tregu, me ju kalzu haberin, se është falë gjako. Edhe kur hiu në atë abar, lukja ti o burri, lukja asoj familje që lënë në barë. Edhe bërtet me të modhe si të mshe, thët i ka dalë onë rësabitit. O, i ka dalë onë rësabitit. Une nuk desha cila ondrë. Ku është sabiti? Tha sabiti është poshtë, atje ishë në fushë, se kishin shpijat në bregë, ata ishin poshtë, atje ishte kërgja një 15 minuta dhe i sa venin. Së i sa shku në fëmija me i thirë dhe i sa venin, edhe ndërunë dhe po ishin ato gratë, bijat e tyne, hajde hojgjë, hynë mrena, thash, ja, thash, ma se s'ka burra këtu, po rinë në bërë, një kafe, nëse dëni më maqit, janë isi po kam lukja, janë isen me kajt trejat, janë isen me kajt gjithë. Thash, qka ka lukë, ka dalë që të sëvë, thasët në saba, të ka po onër sabiti. Sabiti ishte plaku kësoj lukë, burë kësoj lukë. Të ka po onër mas e këna falë sabajnë. Që ke orë, tha Mulla Fatmir, tha me gjybë edhe me shalë, edhe qështu qëlluva me gjybë edhe me shalë. Në bërë ke orë, tha dhe me automatik, tha ke gjybë për pjetë. E thë tha, jena tha të pritë, tha. Zëti tha, në ka kalëzu me onë. Tha shë e vërtet, ja u ka falë qakë, tha shë. Ja u ka falë qakë. Dhe isa ka orë, i thëj ki kjo lukja nipave, o, thuni ka dole let vjenë, se druthi ki ka me morë infrakti ki pe i gzimit. Që 14 vjetë taj në ati zëllun, tha na nuk dole mas. A bisën i vlazën, hoqë i dashtën, e ju gjithë prezentuës kësaj tribune, dy horës kena mujtë me folve shtë kojtë. Dere sa thash fund, quba të sa beta bëj për hajrë, se ta ka falë gjokë. Që djallit, para 14 vjetë e ka vëra, djallin e filanit. Edhe fali për hirtë Allahu Dhul Gjelal. E kena dhe një rast, une femija këtu, si ish pjestar të UQK-së, e kemi pas një shak tunin i cili është vëra 2012-ën, pa drejtësisht prej 4 vetave, edhe ato kur është bo pajtimi, vlazën të dashur, në ud ka hy nana e Florit Rahmetlis. E zakonisht, gratë nuk hy në ud, aja një luk e shtyme në mosh, një burnur, një shote galica, një burnurë me plët krenari,
sikur plot heroinat shqiptaris në gjithë andej ku ekzistojmë na, edhe si ka hinë branda, tha, ju drejtu djalit madhë, Basris, i tha Basre që u tha edhe falje gjakun, e vlautën, tha se unë e tha kumë vendosë për hirtë Allahot me i lirua të njerësë. Zotë tha, e din, që shfarë fjole tha, nëse me kanë vëro, tha pa bigajri hak, Allahu tha morë të hak. A nëse tha, djali jem i ka morë në qafë, Allahu tha fal djalin tem, e fal aty në tha ju kuftë. Bindu një vlazën, nuk ka mejt. Njëri në atë me gjilis, e që nuk ka kojt, e nuk është mërzit, e nuk ka derdhë në lëtë, sajën lëtë mërzije dhe idhënimi, aqën edhe lëtë gëzimi dhe emocione. Zotë isha Allah në letësën. Kemi rase shumë, disa i tregojmë një pjesë të madhe, nuk i publikojmë për shkak në djeshperisë e rastet. Allah isha Allah në ndihman, e në përkra, e në mbështet, se kështu pejgamberi a.s. ka vëpru, jo e dini që Eusin dhe Khazrejin i ka pajtu, e që 1400 vjetë pajtimi ti në vend ka shku. Edhe kur nuk ka leviz, edhe është shëmbëlltyr, e falenderoj Zotin Dhul Gjelal që në ka mundësu Allahu, edhe në e të filloft. Falenderoj shumë. Allahu në pranë në fëtjarë.